Ramadan pas Maqiu, dashuria e nënës, tregime. Tregimi, dashuria e nënës. Dimri pa të hyrë me kohë, e ne nuk qem të veshur mirë. Mbërdinim shumë kur shkonin në mëngjes në shkollë. Ishin kohë të vështira, vitet e para pas luftës. As që dinin që janë gjupat e palltoja e madhe. Edhe më piske kishim kur bini shirat. Çto të na banin këpucët e vjetra? Na bashin këmbët ujë e baltë. Më kujtohet si tani. E kisha nënën të sëmurë. Nuk ti nga që sëmundje, veç shia se si herë zbeje, herë skuqe prush nga temperatura. Baba i rinte te koka dhe dilte sillte prap mjekun. Një ditë, aty në të ngrysur, vura se buzët e nënës ishin bëreshk. Ajo është trirë në shtrat me sytë pothuajse mbyllur në konte me zë të ullët. U tramba e u drodha. Nuk isha as 11 vjeç. Kujtoja se po vdiste. Pash në sy baban dhe pëshërtiva thellë, gati në të qarë. A i më vuri dorën në supë dhe më tha: "Ti Urita, që janë këto? A vete të blesh 1 kile portokalle t'ja shtrydhim nënës?" Mora lekët dhe usulat atë pjetë shkallëve. Pas kaq kohë me qiell të vranët, ja nisi një goxha shi, vrapova përmes shiut pa ndaluar askund. Doja të bëja dhe unë diçka për nënën, diçka sa do të vogël. Kur u ktheva, kulloja ujë tëri dhe me zimerja frym, po për çudi nuk dija të ftohtë. Një zjarr i brendshëm më ndiqte gjithë trupin. Hoqa këpucët dhe i lash pas derës, hoqa dhe çorapet e lagura. Hyra nod ngadalë, gishtat e këmbëve më ishin zbardhur dhe fishkur, po punë madhe. I dhash portokallit babait dhe prita të më thoshte ndonjë fjalë të mirë se kisha shkuar dhe kisha ardhur shpejt. Pazarin e kishim larg dhe rruga në të kthyer që plotë përpjeta. Po ati as që vajti ndërmend të më lëvdonte. Unë grys me të më parë dhe më shtyu lehtë të drejtë të gjakut që të thash atë zjarri duke më fshehur me shpatulla prej syrit të nënës, që ajo të mos më shihte në atë gjendje e të mos shqetësoj për mua. Po nona sikur i shpoi me sy shpatullat e babait, dhe ndodhi e papritura. "O bobo djali!" thiri dhe hop kërceu në dysheme prej shtratit. Thoshje se nuk ishe sëmura e venitur me buzëteshk. U derë tek unë me rëmbim, më fshiu flokët me peshqir dhe më ndroi me çmundi. Pastaj ul pranë zjarrit e më mori në prerë. Filloi të ngronte në përgjuzat e flakës duart që i digjeshin dhe të fërkonte me to këmbët e mia akull. I mate shikonte nënën i habitur po skuqonte t'i fliste. Të duke se trembi të mos e përmente, sikur ajo të që ngritur për gjumësh e sapo t'i ndjente zërin babait do të zgjohej. Do të kthej në gjendjen e parë, do të shtrihej tek ishte pa pikë fuqie. Ndërsa nana tek më mbante shtrënguar në gjisë si t'ishte krejt i mitur, tunde me faqen e pushur pas kokës sime dhe më mërmëriste aq fjalë të ëmbla. Të nesërme në çona vonë. Kur hapa syt, ndodhi çudia e madhe. Pranë jashtëkut pash një palë këpucë të tjera të bukura e të reja fringo ngjyrë kafe. As që kisha parë jo më mbathur këpucë të atilla. Për një çast kujtova se qesh në ëndër. Por jo, nëna po më buzëqeshte nga shtrati i vet. Ishte këputur dhe rrathët ma virë të lloj syve i shquheshin qartë. "Janë të tuat," më tha. "Ti mbash me shëndet." E pas këshmposhtur sëmbutin ndose për pak kohë. Kishte dal nga shtëpia herët dhe mi kishte blerte ndonjë tregtar. Shtrenjtë, patjetër, me të hollat që kurseheshin për barnat e saj, edhe që në kështë kthyer në shtrat, por tani me ishte e qete, jo si më parë. Pas disa ditësh u ngrit dhe nisi prapë të sillen nëpër shtëpi si flutur, duke bërë punët. Baba i tregoi gjithçka mjekut. Ai u mendua dhe tha: "Po, njihet ky rast." Dashuria e nënës për fëmijën bën çudiera.